Okej, pra, nëse Alexa të ka ndihmuar të gjesh recetën për byrekun, Figure 03 është gati ta bëj vetë byrekun, ta pres, ta pjek dhe ndoshta dhe ta haj vet. Ky është roboti më i ri humanoid, që nuk është më thjesht një makineri që ecën, por një lloj dhëndri me AI për shtëpinë. Ai shikon, dëgjon, flet, pastron, mban mend, ngarkon të dhëna në cloud dhe nuk lodhet kurrë. Me sistemin e tij Helix, ky djalë metalik mëson direkt nga njerëzit. Pra nëse e sheh gjyshja duke e pastruar tavolinën gabim, do ta ndrejsh vetë nëna duke i thënë: "Jo ashtu më ndon, shiko si bëhet." Në shtëpi, mami tani do bjerë rehat më në fund. Nuk ka më I love robat, nxirr qenin apo më sill çantën. Figure 03 ka trup me sfungjere tekstil që nuk të dëmton nëse përplasesh me to. E karikon veten me wireless, sigurisht, dhe ka një sistem zëri që dëgjon më mirë se babi. Në fabrik, ky robot është aq i aftë sa mund zëvendësoj gjysmën e stafit që rrin në telefon. Punon 24/7 dhe karikohet në këmbë si superheronjt. Por prit pak, Figure 03 është menduar dhe për masën. Prodhohet në fabrikën BotQ që mund të bëjë 100.000 robot në 4 vite. Jepi gjyshes një të tillë dhe e gjen duke i thënë: "Figure, hajde pi dhe ti një kafe se i lodhur të keqin nëna." Në fund të ditës, ky nuk është më thjesht një robot, është dhëndri që s'flet kurrë gjumë, por të lan enët, të pastron dhomën dhe nuk ankohet asnjëherë. Dhe po, ndoshta mami do reatohet për sa kohë derisa të gjejë ndonjë ankesë tjetër.